l'arco! Zicco, prende l'arco! Ora il capo di Zicco, comprendatore! Comprendatore! Posso l'arco! Comprendatore! Salute! Tu sei stai il suo comprendatore! Posso l'arco! Salute! Lo ti parli o sendalori uve o sendalori una? O sendalori uve? È da un, fa tieto! E da un, sono due bash, sto due bash, fa tieto! Po, tani! E da te mere, e da te mere, e da te mere. Po, pa tjetër, pa tjetër. Sto t'i bashk. Jo, nuk po t'jem u ranë. Nuk po t'jem. Maskarej! Zon prek një jua me tonë. A jo mund gjenë, që të më dhëtë t'jutem. Ata më futën sojt në kryk dhe ata futën në makinë. Jo mua, unë jam Lerë Vasili, ata janë anonim. Kaq! O zoti polic, a ka mundësi mos ta lejni të largohet? Vasili, hajde. Anonim jeni juve! Mere, futem bakin. Hajde, Lajert, a ka mund fit? Unë për Shqiprin, ju nuk edhe keni parë në ëndër! Se... Vjen ka stile për provokuar. Turp të ketë. Hajde, kemi...